Si që kam thënë gjithmonë, fillovi lufta. Fillovi lufta, si që kam thënë, dhe përsëri e përsërit. E fillovi që dije Pakistani me Afganistan. Mbrëm është goditur nga mezi natës ka filluar, do me thënë Izraeli ka goditur Iran. Por nuk është puna vetëm Iran, dashur shqiptar, lufta dohet e ashpër, Iran, Irak, Palestina, çdo gjë do hy në luftë pothuaj gati shumë shtete të muslimanizmit. Pra, të dashur shqiptar, por Shqipëria është në rregull. Mos u tronditni për çështjen e Shqipërisë. E kam fjalën për kufi natyrore. E kam fjalën për Shqipërinë, Kosovë, Maqedoni, Mal i Zi. Pra, ne jemi të sigurt, sepse e më çdo vend është ushtria amerikane.